Prit të tanë, prit. Unë e dja para. Prit të tanë. E, E diku, o çu. Ti ku të sa mirë. te. Po ta gjithmonë, do tregoni. Unë e dja para, për para mos të nkazoj, tre vini. Tu, tu, po. E, Gjini nga para. vini para. E Pietro na filin dorë. Me këshoni, mos të shëroni. Kujdes, ha? E, po na po ishin rast. Ja, ja më ke dhuratë vogël, e? Apo ma vogël? Një pritje Gneta. Tani, ta. Ja. E bëni gotën e shumë. Vogja, gocë sa ti kime sa ti të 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 vogja. E, Gocë të kime sa ti që shama e unë zë. rofshe paçe shnet po. Rrit me nënën e ba. Numri 5 vetë. Pritje gjithë më shumë është ka i parë. Me gjeni pas vjetë. Ai, po kush do më po? Leku duhet nesër me për kohën, ha? Po ta qetim shpejt. Tani jo nesër. Me le. Ti mund të shërsi me ato viklët, kjo do marrë. Ti mund të shërsi me me laks, me kiç, me gjithë unë ato zanate, ato marrë, ato marrë, Futja në tepsi. Po më të bëjmë. Mirë. Ja, po era. Libër, libër. O sa mi qire sa ti që shama. Faleminderit, rofshe qoftë shnosh, e pashim shnosh e mirë dieve. Shama pas, vjetë jetën. Faleminderit, rofshe. Faleminderit, rofshe. Rënë prindit e fëmija u rritë nënën e babait. Faleminderit, e pash shnosh këtë kalamaj e shkeu këtë. E gëzuar shnet paçi. Shama në gjime fëmija të sa mi të rritë. Nga aty, nga aty e. S'ke marrë blok të të kalamaj. Qimit po, apo? Tani. Po po. Qimit, qimit.